S'di qa bëhet, s'di qa. Për qarë. Ku jeni vra? Erdha. Pas pritje. Mbylle mër tamam. Cilën ta këshyrë më budallë se shushi. A i rri me orë tana, kur rri veç, vetëm. Që se mbylle Po, ku jeni, tamam, bre? o illo. Ha? Që se mbylle tamam. Se dal jashtë e mbyllje. Qështu. Na i ftoft, borë. Qa ki që ke ndryshu, ka ndryshu fytyra. Mos po do me ndryshu loj. A po do me ndryshu loja? No, as jam fare këtu. A po do më fol as e si ni të i fole, qa se asën si të i fole. Jo, ba. Bravo. E thamë, Kë, kë, tha thej, kjo kri. i foli. Ku i fole? Po, më sharova. Kujna? A, jo, Po, jo. përlova që- Jo, jo. Në atë moment të përlas, punë që ashtu, s'ka lidhje. Nuk ka lidhje, se ajo konë me njëherë pas provave. Kem prova sonë të mu. Jo, po dhe më thirrim për bëj falje. Esteri, a? Ngam, a kem prova sonë ajo? A hongre buk? Jo, s'hongra lashtë, s'tash po të më hongër, po kanë sa kem prova? Të shillë, po presim të mblidhe. A s'kam pasur? A pe një herë të kamve? Jo, është era benzin. Se mu po më vjen, që ta thash ti kalze. Një ato herë. Benzini. Ai gare, ira lopë është dorë, se që tash më do të me një mula. Lau, Po ngam. la buk, lau. S'pi foli me që vetëm për prova. Edhe u kryse mu e stiri. prova, po. Mu e stiri më foli, po në si fola. Këra që po ta më kryj, diskutova, qa. E di pse ta kanë bo? Ta kanë bo me të thy ty, e kupton? Po, unë ngam. Se Nina e ka pak një të unë fali keqe. po s'harroj. Jo, është e drejta jote me bo, po Nina e ka pak Kejt një më të mirë, keqe, e ka një të keqe se ka shpirtin super të mirë. Unë Edhe krejt tash ti më njerëzit po. këtu shpirtin super të mirë e marrin për dobësi dikuja, e ka e kupton. Edhe për shembull kjo është që ma ka dhënë Zoti, nëse Po. dikush e merr për dobësi. Po, edhe këtu janë tash për shembull tre vetë, po tre vetë janë, Andueli, Andueli, Andrea, Esteri. Do më thonë që këta janë mënu edhe me shti se janë ndaj meje, po nëse s'kom reagu asnjëherë dhe edhe që Esteri më nuk është që shokon të unë edhe u kryt. Tash ti, kur kjo ke atje jashtë, erdha ajo ja përmeni bandullat e ngushta në kësajnë. Kësaj e përmeni edhe kjo pat shumë drejt edhe realisht u bo nervoz me të. Edhe tani, po jo, marë sa ka thënë ta Big Mama, thë mu mlu. Unë Big Mama nëse kom një që i ka thënë të mlu, u gjujt edhe ai, Andueli. Tani kur, kështu i ka Big Mama, Big Mama tha, jo mër, si të vinë, e kupton? Edhe këtu njëjtë, kjo është lojë që këta kanë nisë bashkë, por këto me qitë pi vetet, edhe apo ti me Hajde, bo. se këta janë të e pa kapacitetin edhe o te unë nuk Nuk kom kanë lidhje, prit. As nuk jem dalë gjen as hap. Shiko, ata nuk kanë prit këtë lojë që do të bëshim. Jo, ai gare të po, kjo ka E kam jetë. pa në njerë me mene që mund të jemi bashkë. Po. Cilat ushqime? Ato makaronat janë për t'u heq? Qysh i ndjek Se i ushqime? ti njifesh që i djeg ato ushqimet. Shifera, i ke vonë të me i nxep makaronat. Jo, shit me nxej makarona. Ajo, Elinara ti ka qitë se tha se ha ngrosha. E po atëherë. A unë e nifna për me djeg, a? Yes. Edhe ti nifesh me fol cepave që shkëm një. Nuk di është e vërtet. Pse po fol cepa Big Basta? Po qa shprehesh? Jo, më në pula me tima, a? Me kë? Jo me timi, po me blema, a? Veç ja futa. Që kam fol për mua ke? Veç ja kum fut. Ron, Që kam fol ku? i kam fol atje me Sterin. Unë veç ja futa, ka që më ne ka që kum një. Edhe Ron. A pranoj? Që po. Po, Jo me rregullu situatë. Po më lale sa shu, shive, është Andueli dhe Andrea është të mërshëm. Po tani që janë në urdhrat e Frederikut. Po, kë shumë i rrezikshëm. Noshtë. Loj, loj. We gonna play, we gonna play. Pastaj, ja, do të kuptosh edhe diçka që shumë biznesin e muzikës, mm. kur nxjerr kongë, ose kur del në intervistë, në një gjë, komentet janë të larmishme. Po, e di. Edhe kështu që deri më sot më ka bo lëkura... Mm, po, dhe ti e mësu. Kështu që këto komentet e këtyne mos... S'më bëjnë përshtypje. Unë s'jam mësu hala, a din. Duhet të mësohesh. Nashta mas një kohë, kisha mujtë edhe m'u mësu, ja, ama për mu është frikë. Ja, nuk Se mu më kanë ra krejt senet prej herë, a kupton, si jam hi, bam anej, bam knej, bam anej, bam knej, edhe... Thjesht nuk jam mësu as me nejtë mshel, as me nejtë me një ven, as njeri hiperaktiv që s'munëm me nejtë me një ven. Me ardh mu mshel, për mu më ka ra krejt shumë. Po, jam tu munu me menaxhu. Kështu që besoj që ditë për ditë kam me konë ma mirë. Koftë kismet. Unë prandaj po të thoja sot që dil, shif, dil pak, apo ec. Duhesh me ecë, se është shumë bukur. Mm. Shumë mrekullueshme. Shqiptarët janë ata që vrasin, presin. A ke mësu për më? Jo, mos kam mësu asë mm. gjë. Ja dhe shumë gado. Mos i gjë s'kam mësu. Shqiptarët janë ato që vrasin e presin, për kodët për shkonë, për besën në zvete, me dashni të fort lidhën për djepi, kanë qika të forta që din me dhanë dashni, për mikun, për hasmin, për shkelë në Shqipni. Shqiptarët janë ata që vrasin e presin, për kodën të shkrume, për besën, për dashni të fort. Shqiptarët janë ata që vrasin e presin, për kodën të shkrume, për besën, oh, për dashni të fort e lidhur. Shqiptarët janë ata që vrasin e presin, kanë besën, Shqiptarët janë ata që vrasin e presin, kanë kode të pashkrume për besën mes vetit. Shqiptarët janë ata që vrasin e presin, kanë kode të pashkrume për besën mes vetit. Me dashni fort janë të lidhur prej djepi, kanë çika të forta që din me dhënë dashni për mikun për hasmin kur shkel në Shqipni. Dana tat. Shqiptarët janë ata që vrasin e presin, kanë kode të pashkrume për besën mes vetit. Të, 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 poshtë, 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 poshtë. Hajde aty tani. Futja kot. Shqiptarët janë ata që vrasin e presin, kanë kode të pashkrume për besën mes vetit, me dashni të fort lidhur për djepit, kanë çika të forta që din me dhënë dashni për... Me jo, jo, no. Poshtë, no, poshtë. Hajde. Po ça do tani? Ça do më dana se du me bo rap tani? Ça ka goqa? Ça ka një goqa? Hmm. Ça do mi, ça do, ça do, ça do mi, ça do, ça do, ça do, ça do. Shqiptarët janë ata që vrasin e presin, kanë kode të pashkrume për besën mes vetit, me dashni fort lidhur për djepin. Okay. Shqiptarët janë ata që vrasin e presin, kanë kode të pashkrume për besën mes vetit, me dashni fort janë lidhur për djepit. Kanë çika të forta që din me dhënë dashni, për mikun për hasmin kur shkel në Shqipni. Çika të forta Shqiptarët janë ato që vrasin e presin. Shqiptarët janë ato që vrasin e presin, kanë kode të pashkrume për besën mes vetit, me dashni fort janë të lidhur për djepit. Kanë çika të forta që dimen, që dim, që dhin. E zotër. Shqiptarët s'janë ato që vrasin e presin, kanë kode të pashkrume. O zot. Shqiptarët s'janë ato që vrasin e presin, kanë kode të pashkrume për besën mes vetit, me dashni fort janë të lidhur prej djepit.